zonjë, nuk e dinë atë ko piratët që është nëjtë, dhe këshin vërë një framur të zime, edhe kokën ashtu dhe edhe kafën. Këtu në Shqipëri duhet dhëmë kokën e Iliri dhe të Saliu dhe atë flamurin, edhe të quen piratët e Shqipëris, këta palaqa që basadojnë gjithë që simboli e ajdutëris Ilir Meta. Ka e kisha, ka dofshit ditë mirë.